Perandoria e Erdoganit analizon politikën e jashtme turke në dy dekadat e fundit, sidomos në lindjen e mesme. Autori Soner Çahaptay nuk mendon se përpjekjet e presidentit turk për ndikim në këtë rajon kanë qenë të suksesshme, me përjashtim të Katarit. Today Turkey is more isolated in the Middle East than it was before. Sot Turqia është më e izoluar në lindjen e mesme se sa ishte para se Erdoganit vinte në pushtet. Ajo nuk ka miq, nuk ka aleat në këtë rajon, vetëm rival, konkurrent dhe kundërshtar. Zoti Çahaptay thotë se është gjithashtu e qartë se Turqia nuk po afrohet në BE-n dhe nuk mund të ketë shpresa tek mbështetja e pakushtëzuar e Shteteve të Bashkuara dhe NATO-s. Një zonë ku Zoti Erdogan ka pasur sukses është Ballkani Perëndimor, si dhe vendet e Azisë Qendrore. Autori I sheh vendet e Ballkanit Perëndimor si veçanërisht interesante. I analyze Western Balkans as an area that Ballkani Perëndimor është një zonë që po përjeton konkurrencën për fuqi mes Turqisë dhe Bashkimit Evropian. Përveç lidhjeve historike, Zoti Çahaptay thotë se Turqia ndjek një politikë shumë të koordinuar për të mbushur boshllëkun e BE-s në Ballkanin Perëndimor. Nëse Bashkimi Evropian nuk do që këto vende të bien në ndikimin turk, mendoj se është e rëndësishme të veproj, duke u ofruar atyre një rrugë më realiste dhe afatshkurtër antarësimi. Kjo do ta zgjidhë dilemën nëse vendet e Ballkanit Perëndimor po bëhen shumë miqësor me Ankaran. Përpjekjet e Erdoganit për ndikim në Ballkanin Perëndimor kanë ngjallur shqetësimin e Perëndimit. Zoti Çahaptay argumenton se Turqia nuk synon të frenojë integrimin e vendeve të rajonit në BE, por se shpreson që të përfitojnë në të ardhmen prej antarësimit të tyre. Turkish policy is about building influence. Turqia ndjek një politikë të rritjes së ndikimit me pritshmërinë se me kalimin e kohës, vendet e Ballkanit Perëndimor do të hynë në BE dhe kjo do të ishte pozitive sepse do të thotë që Turqia do të kishte ndikim të tërthort brenda Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, autori thotë se edhe vendet e Ballkanit po luajnë nga të dy anët. Janë të angazhuar seriozisht për pranimin në Bashkimin Evropian, por janë gjithashtu mjaft serioz në miqësinë e tyre me Turqinë. Zoti Erdogan bëri betimin si president me kompetenca të shtuara në korrik të vitit 2018. Në ceremoninë nuk morën pjesë udhëheqës të vendeve të Evropës Perëndimore ose Shteteve të Bashkuara, as udhëheqës të Rusisë, Kinës dhe Iranit, as krerë shtetesh nga lindja e mesme me përjashtim të Katarit. Në ceremoni morën pjesë kryeministri I Shqipërisë dhe presidenti I Kosovës dhe shumica e udhëheqësve të tjerë të Ballkanit Perëndimor. Ajo që është domethënëse është se udhëheqësit e shumicës së vendeve të Ballkanit Perëndimor, nga Kroacia deri në Maqedoni, ishin të pranishëm, si edhe udhëheqës nga vendet e Azisë Qendrore dhe Kaukazit. Në vende si Shqipëria dhe Kosova, veprimet si vendosja e memorialit për viktimat e përpjekjes për grua shteti në Tiranë dhe dobimi I qytetarëve turq nga Kosova që sipas Turqisë ishin gulenist, kanë gjallur shqetësime për ndikim të tepruar të Ankaras. Zoti Çahaptay thotë se këto përpjekje mund të krijojnë ndjesinë se Turqia po rikthehet si sundimtar kolonialist. Oftentimes Ankara forgets that Shpeshherë në marrëdhëniet me vendet e ish-perandorisë osmane, Ankaraja harron se mënyra se si Turqit I shohin këto vende është shumë e ndryshme nga ajo se si këto vende e shohin Turqinë. Historiografia e Turqisë e përshkruan shumë pozitivisht praninë otomane në ato vende, gjë që nuk ndodh në historiografinë atyre vendeve, ku historia otomane shihet si më e komplikuar dhe ndonjëherë edhe më negative. Zoti Çahaptay mendon se ndikimi turk në Ballkanin Perëndimor është mjaft I qëndrueshëm, por shton se nëse ekonomia e Turqisë do psohet, ndikimi I Turqisë në këtë rajon do të paksohej. Keda Kostreci, Zëri I Amerikës, Washington.